Pu ka uzgjua mëngjesin e kësaj të diele prillin në petkun e bardhë të burrës, e cila mbuloi ngjyrat pranverore që karakterizonin këtë ditë qytetin verior. Pamje manice u krijuan kryesisht në parkun e liçenit, i cili përbën një oaz manitës për pukën alpine. E përkundër këtyre pamjeve, në disa fshatra të thellë verior, reshqit kanë krijuar probleme. Tarësia e dëborës në qafën e sharit për gjatë segmentit rrugor, fusharës, kryezi i balli ka kaluar 20 cm, ndërko që njësia e thella administrative në veri të vendit po shkon drejt izolimit. Problematike ka edhe në qarkullimin rrugor sa i përket fshatrave të tjerë që lidhin i ballën me Berishën, Buxhonin, Gralishtin e fshatrat të tjera, ashtu si që po shfaqen probleme në qarkullimin rrugor edhe në disa prej zonave të tjera rurale në bashkin e Pukës dhe atë të fusharës. Jo më pak ka problematika edhe sa i përket segmenteve nacionale, ku kryesisht në qafën e malit, ku trashësia e dëborës i ka kaluar 30 cm, ka vështërsi qarkullimi kryesisht për mjetet e tonazhit të lartë. Rreshjet e burrës janë planifikuar që të ndërpriten rreth mesnatës për të lënë vendin temperaturave në 0, një situatë e pazakontë për periudhën në të cilën ndodhemi.